Fshehu, mendoj që natyrisht është kohë shumë e shkurtër për ta vlerësuar një qeverisje. Dhe më e shkurtër është kjo pjesa kur është në shkrakem. As më tepër është e shkurtër kjo pjesa, e as më e jashtëzakonshme është kjo pjesa, dhe në këtë drejtim do ta ndaja në dysh. Domethënë qeverisja, mënyra se si është ndërtuar kjo qeveri dhe veçanërisht programi i qeverisë si cili është paraqitur në kuvend, ose i cili është votuar në qeveri, nuk e di në kësë është diskutuar në kuvend, lënë shumë për të dëshiruar. Pra, unë e kom lexuar atë program dhe aty shihet që ka një përsëritje të mendësisë së njëjtë qeverisë prej partive tjera me disa ndryshime të cilat nuk po them që janë as të parënsishme, as të këqija, ndryshime që janë të mira, po megjithatë nuk e përbëjnë tërsinë e një transformimi ekonomiko-shoqëror që ai nevojit Republikës Kosovës e për cilën ka luftuar lëvizja e vendosur prej fillimit. Pra ka një braktisje të vetëvendosjes në programin qeverisës të qeverisë së drejtuar nga vetëvendosja. Ndërkohë që për sa i përket menaxhimit për situatën ose pandeminë, edhe pse jam laik në këtë çështje, nga perspektiva ime mendoj që është bënë menaxhim jashtëzakonisht i mirë dhe mendoj që është bënë punë jashtëzakonisht e mirë, veçanërisht do të thosha nga ministri i shëndetësisë zoti Arben Vitia, por edhe në përgjithësi nga qeveria dhe kryetarët caktuar komunave. Dhe në këtë drejtim konsideroj që është një periudhë në të cilën jo vetëm qeveria e Republikës së Kosovës e drejtuar nga Albin Kurti, por shumica e qeverive të vendeve shumë zhvilluara e kanë gjetur veten në një farë situate, do të thosha kështu, të jashtëzakonshme edhe me shumë paqartësi e padituri. Dhe rrjedhimisht është dashur që të menaxhohet një situatë e cila nuk ka qenë e provuar e as në të cilën nuk kemi provuar asnjëherë, gjithnjë me kapacitetet që ato ka Kosova, të cilat e dim që janë shumë të mangëta. Kështu që në këtë drejtim konsideroj që kjo pjesa e menaxhimit të situatës po flas vetëm për menaxhimin e rrezikeve që vijnë nga COVID-19, ka qenë jashtëzakonisht e mirë. Ndërkohë që menaxhimi politik në të njëjtën kohë, po jo për të njëjtat çështje, mendoj se ka qenë jashtëzakonisht problematik dhe mënyra se si u formsua ky koalicion e as më tepër se si u ndoq ky koalicion ka qenë për mua një lloj mungese absolute seriozitetit edhe pjekurisë politike.